Një flotë rojes bregdetare kineze ka hyrë për të parën herë në detin arktik për një patrullim të përbashkët me homologët rus, njoftuan mediat shtetërore të mërkurën. Mbrojtja e anijes Mei Shan të martën përkohë me 75 vjetorin e Republikës Popullore të Kinës, thë televizioni shtetëror. Ai shënoi gjithashtu 75 vjetorin e marrëdhënieve diplomatike Kinë-Rusi. Kjo pason patrulla të ngjashme të përbashkëta që të dyja vendet kanë kryer në Oqeanin Paqësor Verior që nga 21 shtator i thuhet në raport. Rrugët detare të Arktikut po përdoren gjithnjë më shumë si një rrugë alternative tregtare mes Oqeanit Paqësor dhe Atlantikut, pasi ngroja globale po redukton masat e akullit dhe po u lejon anijeve periudha më të gjata pa akuj në dete. Edhe pse dukshëm më të shkurtra, rrugët janë sfiduese dhe shpesh kërkojnë ndihmën e akullthyesve për të ndihmuar anijet që të kalojnë përgjatë bregdetit verior të Rusisë. Kina dhe Rusia kanë punuar së bashku për të zhvilluar rrugët e transportit të Arktikut, ndërsa Rusia kërkon të dërgojë më shumë naftë dhe gaz në Kinë, në mesin e sanksioneve perëndimore, dhe Kina kërkon një rrugë alternative të anijeve për të reduktuar vërsinë e saj nga ngushtica e Malakës në Azinë Juglindore.